Debatet e ashpra mes Ministrit të Brendshëm Sajmir Tahiri dhe Kryekomunarit të Lazaratit Dasho Aliku kanë shoqëruar takimin e zhvilluar në Komisariatin e Gjirokastrës mes Ministrit dhe drejtuesve vendor të qargut, lidhur me situatën në Lazarat. Kryekomunari ka shprehur shqetësimin se policia po qëllon në drejtim të banorve, që s'kan lidhje me trafikantët, ndërsa këto akuza janë hedhur poshtë nga Ministri Tahiri. Ky i fundit në përfundim të takimit kishte edhe një mesaj për kreun e komunës Lazarat. I kujtova përgjësit që ka para ligjit, i kujtova detyrën që duhet kryej, dhe i kujtova që këto janë momentet për të gjendur në krah të policisë shtetit dhe në krah të ligjit. Në të kundërt, janë të gjithë përball në krah me kriminalët dhe të konsiderohen si tillë. Ministri u zotua se aksioni anti-kanabis do të vazhdoj deri në momentin që çdo centimetër katror i fshatit Lazarat të jetë nën kontrollin e policisë së shtetit, ndërsa shtoi se ka ikur koha kur lidhjet e botës së krimit me politikën sundonin mbi ligjin. Ora kur lidhjet e botës së krimit në Lazarat me parlamentin, me politikën, me ata që deri dje i shfrytëzonin, këto lidhje kanë mbaruar njëherë mirë. Dhe kjo që po shihni sot është shembulli më i mirë i vendosmërisë tonë për të vendosur shtetin ligjor në çdo qytet të Shqipërisë. E theksoj ora e kriminalëve në Lazarat, atyre që kanë marrë armët kundër policisë së shtetit, ka ardhur. Dhe nuk ka asnjë tolerim dhe asnjë hap pas. Ndërsa pyetjes nëse ky aksion anti-kanabis do të ketë impakt në vendimin për statusin e vendit kandidat, Tahiri i ka dhënë këtë përgjigje. Integrimi europian është pikërisht ky. Lufta kundër krimit, lufta kundër krimit organizuar dhe kundër trafiqeve. Dhe ne jemi shumë vendosur ta bëjmë këtë. Ndërkohë Tahiri i bëri apel banorëve të Lazaratit dhe më gjerë të mbështesin policinë në këtë operacion.